dhe prat energjitike në Shqipëri kanë qenë sfiduese edhe për rajonin. Për shembull, hidrocentrali Fjerzës ka qenë projekti më ambicios për Shqipërinë e atyre viteve, duke marrë parasysh jo vetëm kushtet e terrenit, por edhe kushtet politike të kohës. Marrëdhëniet me Bashkimin Sovjetik ishin ndërprer vite më parë. Ne patmarritur me kinezët që për hidrocentralin e Fjerzës të kishin përgjegjësi të përbashkët për projektimin dhe ndërtimin. Në 1974, kinezët u tërhoqën dhe thanë se do të furnizoj me gjitha pajisjet, por për projektimin dhe ndërtimin duhet të ambanin vetë përgjegjësi ne. Në vitin 1961, kishim kryuar drejtorinë e përgjithshme të studimit, projektimit dhe ndërtimit hidrocentraleve. Kisha 2 zvëndës drejtorë dhe 30 inxhinierë të kualifikuar, që u përgatitën për të çuar veprën përpara. Madje në 1962, ambasadës kineze i kisha kërkuar që të vinin 3 profesorë të njohur kinezë për të punuar e për të bërë si shembull projektimin e Fjerzës. Këta erdhën në 1962 dhe unë vura këta të tre me tre nga inxhinierët tanë, Farudin Hoxhën, Ergon Gjadrin dhe Ilias Kalezin, që të punonin bashkë në një dhomë dhe për një vit të merreshin me studimin dhe projektimin e digës së Fjerzës, për të pasur eksperiencë në nevojshme. Ne kishim marrë eksperiencë nga Franca, Zvicra, Italia. Terreni Fjerzës ka qenë i vështirë, kishte pak banesa në fillim, por më pas u krijoi një qytet. Në vitin 1977, numri i punojësve ishte 10.000 vetë, për të cilët kanë firmosur borderot e pagesë së njerëzve. Nga najonu ndërtuan gjitha godinat. Të gjithë kishin vendet e fjetjes tyre, kishte 36 mensa e të gjitha gjërat e tjera të nevojshme. Një herë në 2 muaj shkonin në shtëpi e u kishim siguruar linjat e transportit. Po ashtu i ndihmuan punojësit edhe me të gjitha detyrimet e tjera për çështje familjare. Se punojësit ishin nga gjithë Shqipëria e jo vetëm nga zona. Krijuam kineman, krijuam grupin e estradës nga njerëz që kishin eksperiencë në këtë punë dhe kishin dëshirë. Domethënë ishte një qytet. Gjithashtu ngarkohej nga qeveria se i cili rreth që dërgonte çdo vit për 1 apo 2 vite specialistë që na duheshin. Shoferët për shembull i merrnim nga Korça e Saranda, u specializuan edhe më shumë, se morëm makina 20, 30 dhe 40 tonë. Pati një angazhim shumë serios dhe kishim për detyrë të ndihmonin familjet. Madje u ndërtova 1500 apartamente për Shkodranët dhe ishim të siguruar nga të gjitha anët që ta përballonin. Ajo që ka qenë më e rënda ishte vrasja 9 vetave. Ne për gërmimet masive hapnim tunele nga 1 km thellësi, 20 metra, mbi të kishte tunele tjera kështu me radhë. Në një ditë caktuar fillon një rrëbesh i madh dhe një rrufe bie nga pjesa e sipërme e zbret në 40 metra, në një zonë që ishte futur dinamiti dhe kësisoi shpërtheu. Disa u vran nga dinamiti dhe disa nga asfiksia. Nuk ishte faji inxhinierëve, por ishte nga natyra. Për të raportuam në qeveri, për Fjerzën na u desh edhe 20 makina të mëdha 40 tonëshe. Kur isha në Kinë me ministrin e marrëdhënieve ekonomike me jashtë, i kërkova makinat. Ai më tha se nuk i kishin eksperimentuar ende dhe nuk mund t'i jepnin. Pasi shkoi në sallën më tan, thanë që do t'na jepnin valutë për blerjen dhe na siguruan anglin. Atë na sugjeruan si treg për t'i blerë. Ne çuam një grup njerëzish në Angli, me të cilën nuk kishim as marrëdhënie ekonomike e politike. Kishim marrë oferta nga Franca e Italia, por Anglia na jepte ofertë më të lirë dhe na i sillte më shpejt. Në prill të vitit 74 erdhën makineritë, që u bë pastaj edhe devimi i lumit dhe u fut në tunele. E vërteta është se rusët dhe kinezët na kanë ndihmuar. Hidrocentrali Bao Deis u quaj Mao Zedong për të nderuar kryetarin kinez, dhe ishte për mendimin tim një gjë pozitive, sepse tregonte që ne i vlerësojmë ndihmat që na japin. Kur shkojmë atje në vitin 70, na duheshin 5 milion dollar. Kryeministri më thotë që s'ka para, dhe më thotë të ikin në Kinë. Pasi shkova në Kinë, në vend të 5 milion dollarëve marr rreth 30 milion dollar pajisje makineri për ndërtimin. Ndodhi që ishte hidrocentrali Mao Zedong, dhe nuk duhej bërë asgjë për të nënvlerësuar Mao. Daj, na duhen këto gjëra. Edhe ata i ngarkonin eskavatorët, makinerit e bultozerët, i ngarkonin trena, u vinin parrulla dhe shkruhej se ato shkojnë në hidrocentralin Mao Zedong në Shqipëri. Sa i përket takimit tim me Çmëlajin, më thërret me shehu 2 ditë para se të nisë shankim. Më thot, a jeni përgatitur për Fjerzën? I them po. Më thot që duhet takosh Çmëlajin. I thash që si ta takoj, a ish kryeministri Kinës. Shehu më kthehet duke më thonë,
që unë t'ja purdhër të atakosh, nuk e di, gjë e di. I them që do përpiqem. Po, çfarë t'i them? Falenderime nga populli shqiptar, falenderime nga qeveria kryeministri Mehmet Sheu, falenderim për ndihmën që na ka dhënë për Baun e Dejs, e falenderoje për ndihmën që po na jep për Tjerzën. Gjithashtu kam një propozim, që ta shpallim kaskadën e Drinit, kaskadën e miqësisë shqiptaro-kineze. Kur arrit atakoj Çuelajin, ja them këto. Më thot, mirë, nuk është propozimi keq, por unë do të porosis delegacionin qeveritar kinez që do të vinë në Shqipëri. Vendosni me ata. Në maj 1974 vjen delegacioni kinez. Takohemi me ta e bizedojmë për çdo gjë. I çojmë në Baun e Dejs dhe përfundimisht hartohet plani 20 vjeçar që Kina do të jetë e Shqipërisë nga vitet 1974-1994. Në këtë plan u vuqi edhe Skabica të përfundonte në 1994, së bashku me hidrocentralin e Bushatit. Që fatkeqësi e madhe që Enver Hoxha në 74 një prishi marrëdhëniet me Kinën dhe ne dolëm jashtë. Deri në 70-ën ishim ne të vetmi që shkonim në Kinë dhe nuk ishte asnjë përfaqësues tjetër shteti. Në 74-ën të gjitha shtetet e tjera shkuan në Kinë dhe vetëm ne nuk shkuam atje. Ishte fatkeqësi e madhe. Komani përfundoi në 1986 dhe u bë me pajisje franceze. Edhe aty punuan në mënyrë të shkëlqyeshme. Ismail Ameti ishte drejtori përgjithshëm dhe punëtorët e tjerë. Pas Komanit filloi hidrocentrali Banjes, për të cilin deri në 91-shin u përfundua gjysma e punimeve, ma pas u bllokua komplet. Ne bëm edhe projektin e Skabicës, që edhe pse mbi 5.000 hektar tokë, për vlerën e madhe që ka për rregullimin e gjitha hidrocentraleve të Shqipërisë, ja vlen që të bëhet një vepër e tillë. Në këtë kuptim, nuk na ka mbetur peng për ndonjë gjë. E megjithatë, sa herë ka rreshtje të shumta, ka pikpyetje dhe pak janë ata që mund t'japin përgjigje. Domethënë, sa të sigurta janë digat e hidrocentraleve. Hidrocentralet e Drinit janë ndërtuar me dy kritere themelore. Prurjet e Drinit janë marrë një herë në 10.000 vjet. Lufta e Trojës është 3.000 vjet para. Ne kemi marrë një herë në 10.000 vjet se sa mund të jetë prurja. Edhe e dyta janë marrë parasysh tërmetet në ballë në ndërtimin e hidrocentraleve Drinit. Duhet të shkatrohet Evropa që të dëmtohen këto hidrocentrale. Në këtë drejtim ka siguri absolute. Vetëm duhet të ketë kontrole mirëmajtje. Nga kjo punë nuk ka asnjë dyshim. Ndërsa sa i përket prurjeve është fatkeqësi e madhe. Pse është fatkeqësi e madhe? Sepse duhet ditur muajt e prurjeve i vijnë. Këta që i shfrytëzojnë nuk marrin masa, që në kohën e prurjeve më të mëdha, të ketë nivellet e likjeneve më të ulta, dhe si pasojë kësaj kalojnë edhe ujrat më tepër. Por jo se digat mbysin, ato shpëtojnë, se po të mos ishin digat, kalojnë mira ku buj në sekond. Digat vetëm ndihmojnë disiplinimin e prurjeve në hidrocentralë. Nga studimi vitit 1963, ka rezultuar se me ndërtimin e hidrocentraleve në të gjithë vendin mund të sigurohen 18-20 miliard kilovatore energji në vit. Ishte bashkëbisedimi autorit Kreshnik Kuçaj me inxhinierin Emin Musliu, referuar emisionit Dosja E në TVSK. Faleminderit.